Mirësardhjen në jo vetëm mod, ja të kemi në një tjetër emision të korrikultur në kopshtin botanik me miqtë shumë në cilët do flasim për projekte të shkuara, për të ardhme një kostisht do flasim për televizionin, sepse të gjithë tëftuarit janë pjesë të televizionit. Jam e Sokol Gugun, Artemisa Ozaj dhe Bejana Erezi. Falim dirit që jeni ditë sot me mua në jo vetëm mod. Dhe ti ishte dhe Berë Dumani, por me sa duket projektet e reja, po e mbajnë akoma pending. Kështu që ne fillojmë bisedën e bukur pa humbur kohë për të folur më shumë për atë çfarë lat në 2022-2023 si projekte televizive. Po mund ta konsideroj Orinda një vit të suksesshëm 2022-shin sepse un isha në shkup me spektaklin Shën Tereza Shqiptare e gjithë botës. Kështu e niste shtatorin. Kështu e nisëm shtatorin dhe më pas me Krishtlindjet në Tiranë që kishim dhe të ftuar në speciale Maria Grazia Cucinota. Një program që neve mbajtëm në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit në Tiranë me një audiencë prej 500 spektatorësh në sallë. Duket se edhe për ty Artemisa ka qenë një vit i mbar, rikthehesh në të dielën shqiptare pas sa vitesh? 15 vite. Si ka qenë për ty sepse në të njëjtën kohë ishe edhe në prezantim, sado që pjesë e juris, po ishte një lloj prezantimi. Vërtet ka qenë shumë e bukur, Orinda, pas 15 vitesh u riktheva pikërisht aty ku e lash, sigurisht me arditin e kraj që është gjithmonë është kënaqësi shumë e madhe ti jesh me të dhe patjetër në atë profesion që undit bëj shumë mirë. Ka qenë eksperiencë e bukur. Me të vërtet ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, shumë e këndshme. Aty edhe këto personazhe të cilët ishin që stiluan edhe grimuan, mësuan shumë, kanë përshtypjen te ky lloj emisioni, por kanë përshtypjen edhe teleshikuesit që kanë parë, kanë mësuar goxha truqe të vockla që mund t'i përdorin edhe vetë në shtëpi. Kam për ty si ka qenë ky vit? Për mua, unë nga televizioni u shkëputa në fakt që në 2020-ën me lindjen e Gret, por që botrori 2022-shit pastaj pata fatin të rikthehesha. Sigurisht, rikthimi kam përshtypjen ka qenë më i vështirë se sa nisja e punës në televizion. E kisha këto frikat pasigurit, isha shkëputur nga futbolli për një viti e gjysëm edhe ndryshe nga fusha e të gjithve juve këtu futbolli është pak specifik dhe nëse ti nuk lexon për një muaj apo për dy muaj i humbet pak atë sensin. Po nga tifozeria ishe shkëputur apo jo? Nga tifozeria për Tiranën jo. Nga tifozeria e tjera po, isha shkëputur. Botrori kaloi shumë mirë, ishte një botror komplet ndryshe, solli risi. Në fakt më kishte marrë malli për televizionin, është te kota ta mohoj. Kështu që le të themi që më futi pak në atë botën time tashmë, duke qenë se edhe Gret po rritet. Dhe kam përshtypjen drejt bota në cilën unë do vazhdoj të mbetem edhe më vonë. Të pëlqen futbolli, të pëlqen? Sigurisht, më pëlqen, është pak i vështirë ku vjen puna pastaj tek të ftuarit, tek këto gjëra është pak problematik, por që më pëlqen e kam ndjekur bëra tashmë 6 vite po me futbollin. E kishe menduar veten që do të ishe pjesë e futbollit në një farë sensi? Jo. Për para se të përfshiheshe. Unë kam mbaruar fakultetin të përgjuhet e huaja për në degën spanjisht. Dhe më thënë nuk isha lidhe fare me televizionin, nuk e mendoja ndo njëherë, isha një personaj që nuk e doja televizionin, nuk doja të dilja në ekran. Por që befas... Kushtu bo kumbari e jote? Gjerta Sako më ka marrë në telefon, ata ndërko po kryonin kanalin e RTS Sportit, edhe duke qënë se unë tifozit dhe isha shpeshe përmarë në E donin të bënin një audicion. Kur redaktori i kanalit, Pano Gjizho, nuk dëshironte që të kishte gazetar, por dëshironte të kishte njerëz që ishin shumë afër me futbollin, por që sigurisht kishin dhe aftësim për të komunikuar, për të folur, për të shkruar. Në audicionin që bën, unë e kalova me sukses. Kush ka që personi që ta duhet ta bësh se s'bën këtë? Pano Gjizho. Po ai. Personi që më mor. Ka ngulmuar. Dhe në fakt kam dalë në ekran shumë shpejt, më thën diku në shkurt sapo bëm audicionin, unë dola në lidhje direkte nga stadiumi, pastaj mbas 3-4 muajsh isha në emision në studio dhe vazhdova të isha gjatë gjithë kohës si opinioniste në emisionet sportive që bëshe. Ka që është një moment është, media, skena. Me që njerëzit që dalin për herë të parë në ekran, nuk i bëjt i këtë si drogë pastaj. Nuk duan të shkëputen më. Projekti i radhës është. Projekti i radhës është një muaj në transmitim në televizionin kombëtar Klan Plus dhe Klan Macedonia dhe vajta në Klan Plus për një natë. Do të jesh për një kohë të gjatë. Le të flasim pak për këtë projekt. Bajlamos është një spektakl që kisha një 2-3 vite që e mendoja, është me kërcime, sigurisht, ku do të ftojmë çifte nga i gjithë Europa që do të vinë të kërcejnë, është entertainment,
Një spektakël argëtues artistik televiziv, sigurisht pjesë e castit të kërcimtarëve janë shtuar dhe 20 artistë nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Do të ketë sfilat mode, do të ketë intervista, do të ketë këngë, do të kënaqemi. Duke filluar nga 9 shtatori, nga 30 shtator do të jemi në transmetim. Çfarë do të ketë ndryshe nga emisionet e tjera të kërcimit? Ah, sepse tani më kanë nisur. Kërcimtarët që vijnë janë totalisht profesionist. Pra ndryshe nga dy formate që neve kemi parë si Dancing with the Star apo Dance Albania që transmetohet në televizionin Klan, ku vipat kërcen me njëri tjetrin, të dy çiftet janë profesionistë. Okay. Që vinë në këtë spektakël. Dhe ndërkohë artistët shqiptar çfarë rol luajn? Artistët këngëtarët shqiptar janë pjesë e kastit të këtyre kërcimtarëve që vinë nga Europa. Pra është një spektakël artistik argëtues, jo gar. Nuk është gar. Nuk është gar. Do jetë argëtim. Do jetë argëtim, do jetë entertainment. Unë eksploroj për herë të parë këtë spektakël, do të jem në bashkëprezantim me Albert Dumanin, që do ta drejtoj. Që do të ishte sonte këtu. Me Albert Dumanin edhe ku jam pran ti dhe me televizionin kombëtar Klan Plus dhe me një staf dhe me një teknik ndihesh patjetër i sigurt dhe suksesisht i garantuar. Hajde gëzuar, hajde gëzuar. Artemis, thua me ty, çfarë do ndodhë të sezon? Me thënë të drejtën, Orinda, unë duke qenë se tani jam dhe në pritjen e ëmbël, kisha menduar që koriku ngushtin t'i bëja pushim total me mendjen time. Do të dasë për ty edhe ti s'ke pushime në verë? Po që bëni kështu mërë? Pra, në fakt ishte për ferier ditim që më propozoj për një projekt tjetër dhe sigurisht nuk mund t'i thua shio për ferier projekti ditim. Është për qëfar do të prekse? Je prap në profilin tënd apo është diçka tjetër? Është po prap tek pjesa e gjërave të bukura, pa tjetër, por do vi në një formë komplet ndryshe. Dhe them që do tjetë një gjë, ndoshta edhe shumë e bukur se e para që dam pas. Do jetë transmitimi në shtator? Do filloj transmitimi në shtator dhe ne kemi filluar gjarë regjistrime. Prej sa puntatash apo? Besoj do jetë diku te 8 puntata, por më besoni që do jetë diçka shumë e bukur. Beam për ty, si do tjetë sezoni i ri? Është pikpyetje shumë e madhe. Unë jam akoma në pritje se çfarë do bëj me Gred. Presupozoj që do fillojmë kopshtin, gjërat kështu, por që akoma e pavendosur. Patjetër sigurisht do tentoj rikthimin po në RTS, po që shtatori është ai që i vendos të gjitha. Ti vendos gjërat, janë ndryshuar shumë gjëra tani, nuk është më njësoj si në kohën kur unë e lash punën nga ty, por që primare është djali, domethënë të çojmë se çfarë do të bëjmë me të dhe unë jetën e kam dedikuar totalisht atij. Për mua projekti më i rëndësishëm i jetës time është ai. Ju jeni kohë më parë me njëri tjetrin. Ne edhe kemi kërcyer bashkë. Po, ku kemi kërcyer bashkë? Vitin e largët 2004. Suedi, kemi pasur një pjesë baleti bashkë që kjo për publikun nuk njihet, por me Carmina Boranën unë kam kërcyer me Artemisën. Si ka qenë eksperiencë? Një nga eksperiencat më të bukura. Kemi kaluar një kohë të gjatë. Kemi kaluar një kohë të gjatë në provë. Më shumë 2 javë, edhe 2 javë në udhëtim, se kemi qenë Poloni, Suedi, dhe ka qenë shfaqja që do jepet në dy vende, por kemi kaluar vërtet shumë bukur. Ka pas të papritura i udhëtim? Momentet veçanta? Shumë pak. Fane. Na përzum pak nga hoteli, Arinda. Shumë pak. Ose për më në muaj. Ishin shumë të ri, ishin shumë të vejgjel. Sot nuk ju ndodhin këtë tjela gjëra. Sot nuk në ndodhin, sot në atër maksimumi ullëzërin. Pas pak do të flasim akoma më shumë, do të flasim për karjerën tuaj, për vlerësimet që keni marë ndër vite, për knajsin që keni ndjerë dhe me publikun për bandit Duart Rokitjet. Pas pak. Pas pak.